Një konflikt me armë zjarri është parandaluar mbrëmjen e sotme në lagjen Mark Lula të qytetit të Shkodrës, pikërisht të mërkur 15 të shkurt. Një 42 vjeçar ka debatuar për motive të dobta me një 26 vjeçar ku pas debatit pra 42 vjeçari ka gjuajtur në lokal me armë zjarri. Fatmirësisht si pasoj e kësa ngjarje nuk ka persona të lënduar, ndërkohë që pas meje ndodhen ende edhe punonjësit e policisë për të bërë të mundur dokumentimin e plot të kësa ngjarje. Policia Shkodrës në një njoftim zyrtar për mediat ka bërë medije se ka arrestuar në kohë rekord edhe autorin përgjegjës kryesor për ndollinë e kësaj ngjarje. 42 vjeçari Arjan Gjeta, banues në qytetin e Shkodrës, është person i vënë në prangat e policisë ku parandalua një ngjarje që mund të kishte përfunduar me pasoja fatale. Ky shtetas pas një konflikti për motive të dobta me 26 vjeçarin me iniciale EP, banues në Shkodër, ka gjuajtur me armë zjarri në lokal ku ndolleshin edhe klientë të tjerë dhe është larguar duke shkaktuar vetëm dëme materiale. Pasi u njoftuan nga dëshmitarët në vendin e ngjarjes, policia ka bërë të mundur lokalizimin dhe arrestimin në flagrancë të 42 vjeçari Gjeta. Gjithashtu, forcat blu ushtruan edhe një kontroll në banesën e tij ku ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri automatike dhe një krohër me 8 fishek. Mbi këtë shtetas rëndojnë akuzat vrasje mbetur në tentativë dhe prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve luftarake. Kjo ngjarje ka tronditur banorët që ndolleshin në atë moment në qendër të lagjes Mark Lula, të cilët janë larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes.